Nuk ka periud ma të mirë për reflektim se sa periuda Ramazani. Përbësaj, nëse flisni për aspektin emocional, ne kemi një konstrukt të rëndësishëm në psikologi që e quim empati. Tash me shpjegu për ata që janë laik të profesionit, është aftësia me bashkëndje me tjetrin, është aftësia me pa botën prej syve të tjetrit. Në gjuhën popullore kemi këtë shprehje e famshme me qenë lkurën e tjetrit. Dhe përbesoj, diçka e tillë është vështirë arritshme në momentin kur ti qëndron në një pozicion tjetër prej atij që dëshiron me bashkëndje me te. Ta zonë, është ti për e vështirë për me bashkëndje me të varfrit, është ti për e vështirë me bashkëndje me ata të cilët nuk kanë ndoshta një vakt të mirë ushqimi, është ti për e vështirë me bashkëndje me ata të cilët sot i shohim në Gaza apo në vendet të tjera të cilët balafaqojnë edhe etjen e përditshme. Për derisa në momentin kur ti agjeron, pak a shumë e ke edhe ndjesin fizike se si një person i tillë, çka përjeton një person i tillë, si ndihet një person i tillë. Rrjedhimisht ndihmon edhe në aspektin emocional, i bën qenjet më emocionale, por edhe mësimet e vlefshme që vijnë prej Islamit, mësimet e vlefshme që vijnë prej Kuranit, çka fton praktikisht feja islame, është paqja, është toleranca, është sjellja e mirë, është ky altruizmi i famshëm, domethënë një farë mposhtje e inatit, një mposhtje e asaj që është cytje, nëzitje për veprimet të këshia, një kontrol më i mirë i aftësive tona për të qenë i dobishëm në raport me të tjiret. Rrjedhimisht, këto e ngrisin në një piedestal edhe nivelin emocional. Pra, pa dyshim që ne përjetojmë emocione më të mira, më pozitive, dhe lejo ta them vetëm këte që emocionet dalojnë edhe për ka pjesa e valencës dhe e motivimit që e përmbajnë brenda. Ka disa emocionet të cilat janë pozitive, po që në fakt indikojnë negativisht motivimin. Ta zonë, çlirimi është një emocion i mirë, pozitiv, por që të deaktivizon. Kur çlirohesh, ti e le aktivitetin. Ta zonë, një them shumë shpesh studentve, kur çlirohen që e kanë dhënë një provim, i gjujnë libra diku dhe mandej nuk vazhdojnë tutje me lexuate. Për dirisa, kur je krenar, që është janë shumica e muslimanëve krenar me praktikat e tyre religjioze, krenaria të shtyn në veprim, të shtyn me përsërit veprimin e njëjtë dhe në vazhdim. Pastaj, kjo është arsyeja pse disa në kohën e Ramazanit fillojnë e falin 5 vaktet namaz, apo fillojnë e dhurojnë më tepër të holla për ata të cilët janë në nevojë, dhe rrjedhimisht nuk e shoh thjesht të kufizum Ramazanin vetëm në nivelin emocional, por e ndikon edhe shprehin ton, ndikon edhe veprimet tona, sikurse e ndikon edhe atë që është baza e një emocioni dhe një veprimi, që është forma e të menduarit. Pra në momentin kur ka një paradigmë që ndryshon kognitive, atëherë shaj që ndryshojnë edhe sjelljet, por edhe emocionet tona. Kështu që ketë drejt kur përjeton ma ti për emocionet në Ramazan, është krejtë natyrshme, sepse magjia, po them kushtimisht, që ndronë edhe këto në nivellet kognitive dhe emocionale që indikën ndjeshëm Ramazanit.